Ciao, tra questi mori. Nuk thëmë dhe s'na ka bon, në ka bon. Jetë është e më ka bon. I pari minatën e ka bon, po. Здравствуйте, всем тут рейдер. Mark. Ну как гали? How about the how would some people just do it? Mersim Hoxha, qish mi se gjasht e mrapa sigarat Ermeti, si më prunë qatrën, këmë rrej me gjithë bashkërtën qatrën. Me invaliten, të shti kushtit të që janë, një më kanë prunë, nuk thamë së kanë prunë, kanë prunë të këtu, po në zetë ose të dushë. Në të fto, ditë në zetë. Ke pas ishë invaliti, po këtu invalitin qatrë? Jetoj, në qatër, jo me invalit i grupë dytë, E në 20 me dek marë pension, vjetra. E në asti gjon, vëtë mi leqe, 50 mi lek, i leqe. E nëse dinë se është dhe bëmë, nuk e dinë. Që, me mërsejmë, është dhe bëmë.